PS dhe LSI gjejnë dakordsinë për ligjin e kamerave të sigurisë. Tashmë nuk do të jetë më detyrueshme vendosja e kamerave në çdo institucion publik dhe privat, por kjo do të përcaktohet rast pas rasti. Ky ndryshim u arrit gjatë negociatave në zyrën e kreut të Komisionit të Sigurisë Kombëtare Spartak Brau, me sti ministri Tahiri, kreu të grupit të LSI-s Petrit Vasili dhe deputetit Piro Lutaj. Takimi zgjati fare pak, por sipas Vasilit mjaftueshëm për të eliminuar nga drafti elementet që mund të keq përdoren dhe të cënojnë privatësinë. Edhe ministri i Brendshëm Tahiri konfirmoi se mbetet i hapur për ndryshime. Dakordësimi është ky. Nuk do të ketë një detyrim automatik për të gjithë, por detyrim që rrjedh dhe kjo do të ishte përcaktuar tashmë qartë në ligj, vetëm aty ku vlerësohet mbas një analize së riskut për subjekte që kanë rrezik të shtuar për sa i takon sigurisë dhe premisave për të zhvilluar elementet kriminalitet. Do të ketë një analizë profesionale, kriteriale të riskut të shtuar për këtë çështje dhe mbi këto do të merret vendimi. Ky ligj shtron bazat për të pasur masat paraprake, të cilat do të dekurajojnë ngjarjet kriminale. Unë jam shumë besim plot që me deputetët do gjejmë gjuhën për ta miratuar, ndoshta jo këtë tendë, tendën tjetër, projekt ligjin që kanë propozuar për masat shtesë të sigurisë. Është një projekt ligj i domosdoshëm. Jemi të fundit në Ballkan dhe në rajon që nuk kemi ende një ligj tillë. Ndaj unë e kuptoj me shumë dashamirësi shqetësimin e çdo deputeti. I mirë kuptoj vërejtjet e tyre, jam shumë i gatshëm t'i marr parasysh. Jemi ulur, kemi punuar siç na takon të punojmë. Në një parlament dhe në një republikë demokratike. 6 muaj më parë, presidenti i Republikës ktheu mbrapsht ligjin për kamerat e sigurisë në kuvend duke e cilësuar antikushtetues, edhe lëse i kishte vërejtjet e saj për sa i përket faturës financiare tek buxheti i shtetit dhe financat e privatëve, që detyrohen të blinë kamerat. Për shkak të mosdakordësisë mes këtyre forcave, rrëzimi i dekretit presidentit u zvarrit prej disa muajsh. As në seancën e kësaj të njëjtë nuk do të hidhet në votë, pasi grupi negociator ka rënë dakord të marrë dhe një avko. Komisioni i Sigurisë do të bëjë ndërhyrjet në draft, i cili do të votohet i redaktuar në 22 shtator së bashku me rrëzimin e dekretit nishanit.